Sala e sporteve Bill Clinton dje zyrtarisht u prerua pas investimit në renovim të jashtëm që u mundsua për mes fundit për eficiencë të energjisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti së bashku me kryetarin e komunës Agi Maliu, ministra, deputet e drejtor komunal, pan nga afër punimet të cilat këtë sale transformuan dhe e bën më të përshtatshme për zhvillim të lojrave të ndryshme. Kryeministri Kurti tha se ky renovim i sallës do të plotësojë të paktën kushtet optimale për sportistët. Me mira është numri i përfituesve nga ky investim, si përfitues edhe direkt edhe indirekt, që shkojnë në dobi të jetës sportive dhe kulturore. Renovimi një sale kaq të madhe sportive do të ketë një ndikim pozitiv mjedis, do të reduktoj kostët e energjisë, si do të përmirësoj ndjeshëm komfortin e brendshëm të ndërtesës dhe ndikoj në mirëqenjen e sportistëve, si dhe dashamirëve të sportit. Më rëndësishmi nga ky investim është se sportistëve tonë do t'ju sigurojnë kushtet optimale për zhvillimin e aftësive sportive dhe arritjen e objektivave të tyre, rezultateve gjithnjë e më të mëdha. Ky investim është realizuar nga Fondi i Kosovës për Eficiencë të Energjisë përmes një bashkëpunimi të mirë me komunën e Ferizaj dhe ka vlerën afër 500.000 euro, diç mbi 484.000 euro. Vlerësohet se këto masat eficiencës energjisë do të rezultojnë në kursimet energjisë prej rreth 52% të konsumit bazë, pra më shumë se gjysma. Kryetari i komunës Agi Maliu tregoi se krahas renovimeve jashtë, në vitin e ardhshëm do të fillojnë punimet për hapësirën brenda, kështu për ta bërë edhe më funksionale. Është kënaqësi e veçantë të jem sot këtu në palestrën e sporteve Bill Clinton, në Ferizaj, këtë godinë që mban emrin e të çmuarit president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për të kthyer në një ndërtesë krejtësisht të re, të renovuar tërësisht në pjesën e saj të jashtme, në kuadër të huamarrjes së komunës së Ferizajt përmes fondit kosovar të eficiencës së energjisë, investim ky afatgjat yni për të shëndruar godinën qendrore të sportit në Ferizaj në një godinë më të mirë, më të përshtatshme, me kushte më të volishme për zhvillimin e sportit. Ferizaj, ndryshe nga shumë komuna të Republikës së Kosovës, ka herë ka zhvilluar projekte të kësaj natyre, duke bërë zgjidhjet më praktike e eficiente në ndërtesa publike, veçanërisht në synimet tona të kursimit të energjisë. Edhe kjo ndërtesë është e tillë, edhe kjo investim është në kuadrin e saj. Investimi për afër gjysmë milioni euro i komunës Ferizaj për mes fondit të eficiencës energjisë për renovimin e palestrës së sporteve është vetëm një nga projektet tona në këtë drejtim. Në këtë kuadër vlen të theksojmë se pas realizimit të suksesshëm të këtij projekti vitin e ardhshëm, palestra e sporteve Bill Clinton në Ferizaj do të nënshtrohet renovimit tërësor në perëndinë e saj, duke u shëndruar në një sallë krejt të re me kushte infrastrukturë moderne për të shumëfishuar mundësitë e saj në shfrytëzimin për aktivitetet sportive të sportistëve e të klubeve tona sportive. Ahmed Ismaili nga Fondi për Eficiencë tregoi për masat që janë investuar në këtë objekt. Masat që janë investuar këto, milione vetëm shkurtimisht i përmendi, janë këto, pra izolimi termik i kulmit, instalimi i kolektorëve të rrafshët solar me një sipërfaqe prej 38.4 metra katror për ngrohjen e ujit sanitar. Pra sportistët do të kenë mundësi që të pastrohen pas ndeshjeve me ujë të ngrohtë. Izolimi jashtëm termik i mureve, zëvendësimi i dretarëve dhe dyrëve me të reja eficiente, instalimi i dy kaldajave për ngrohje me biomas, pra zëvendësimi aty në vjetra me naftë, me kapacitet për 600 kW. Ndërrimi i radiatorëve të vjetër me radiator të ri, zëvendësimi i trupave ndriçues, rreth 152 trupa të reja, së dhe disa masa tjera jo eficiente që veç patëm rast me i pa. Ky projekt është në vazhdim e inaugurimit projekteve që kemi filluar në ditët dhe do të vazhdojnë në ditën e vijim, në kuadrin e mbi 90 projekteve që sot fondi i ka në zhvillim ose i ka zhvilluar. Kjo është në kuadër të skemës çarkulluese, që është financuar në fond nga Qeveria e Republikës së Kosovës, Bashkimi Evropian dhe Banka Botërore, në kuadrin e skemës çarkulluese që është duke funksionuar në fondi. Të pranishëm edhe përfaqësuesit nga Banka Botërore Massimiliano Paulucci dhe nga zyra e BE-s Alessandro Bianciardi, thanë se ky investim do të ndikojë në ruajtjen e energjisë duke reduktuar shpenzimin e tepërt apo kursimin e energjisë.